Jo, më anku ma shumë, po tashmë pak. Sepse lista e atyre që ma prishin qefin, ose tema që ma prishin qefin, është të bukë gjaj gjohë. Për besë është e fështirë me mbënë, është te për e fështirë. Duhet shumë me më ngacmua, me më shty, ose me më provoku për me mbënë. Për tas, pëse te po bërtat. E unë e dole atë ditë në foltore, me folë, si kur që shumë sot shtu i për vjelën pak. Ato e nërvëzaj pak kjo punë. Jo marrë me basketbol e kemi pas handër me shku në NBA me lujtë që... Paraveru. Tash me bo me thonë, e di që konë kështu një loj absurd i lojt vetë. Flokturi kom pas gjata, me dreadlocksa, kom pas paragjykime shumë. Tash imagina dhe mon një tjalli ri në shkollë të mes me 18 vjeqar me dreadlocks, po që nuk pina cigara sa alkohol. Po, kjo është shumë problematike. A du të me qenë vetën vetë vendosë, a mujnë dhe tjerë? Hajtë dhe tjerë. Disa kanë këtu një katilit në bërqenë. Okay. Bimbima, për shambull, MC Kresha, disa për i tyne. Unë jam qa që dopë në kuzhinë, sa asë për pjekje nuk bëjtë.